Atar, mirë më ngjas Sami edhe mirë se vjen në studio, për mua është shumë kënaqësi që jam të intervistu sot. Mirë më ngjas Kron, mirë më ngjas krejt shikuesit të Klan Kosovës. Faleminderit për ftesën, kënaqësi si gjithmonë me qenë Klan Kosova, po sot s'ka marrën fol për zakonisht s'ka marrën fol për politikën. Sot për një temë tjetër, kështu që ndoshta kënaqësia është më e madhe. A sot po folim për disa politika, që në fakt na bojnë më shumë krenarë, se edhe sporti ka politikat e veta dhe realisht politika sportive janë ato të cilat ndikojnë një klub me pas sukses ose mos me pas sukses. A sa i kitë të mira ajo këto politika apo tregon edhe suksesi i Prishtinës së Re, i cili është një ekip që rishtazi është formuar mirë, po dal ka dal po ngritet majat e futbollit Kosovës. Para se me dal te klubi i Prishtinës, po kam dëshirë me e pa një fotografi nëse ka mundësi në ekranin e madh. Është edhe koha kur na jena njoftu me Samin. Samin ka qenë edhe ish portier në futbollin e Kosovës i disa skuadrave, me mu bashkë na lut në klubin e Rami Sadikut. U lidha këtu konkretisht për arsye se çto ka filluar dhe rrugtimi i tim në futboll edhe vazhdon sot e kësaj dite po në pozita tjera. So ka ndiku loja jote si lojtar në punën që e bën sot? Kërën, se kjo foto tash po më kthen mrapa në kohë dhe një farë nostalgjie që kam met një ondër në shtatë në gjysë, si tri, si fmi, kur kemi fillu, më marrë me sport, normalisht që kemi ndru me qenë pjesë e klube si Manchester United ose në i klub tjetër europian. Po, dhe t'jemi fonsat Manchester United, po, si i ri, normalisht që ndjek maksimalisht pasionin, ndjek ondërën tone, mirë po koha kur kjo fotografi është në zgabit i kënë viti 2012, 2013, 2010. Kosova nuk ka qenë pranume, ka qenë shumë shtirë me siguru një vizë, me siguru prova, ose diçka të njashme jashtë. Unë karierën e pata fillu në Prishtinë, grupë moshë treja, më ndaj pata le vizë në Dykorek, Rami Sadik, Flamurtar, edhe atë Hajvalin, që prej ligës dytë ka rukëtu në Superligë, këm qenë pjesë prej fillimit, më thunë, si portier, prej ligës 2 deri në Superligë dhe një vetë Superligë dhe mandej veç. Tu e po, si me thonë, kënështë ta ka dhe nuk ju pajtu shumë edhe me qasje në menagjimit klubeve dhe atëherë edhe bile kom pasë dhe diskutime me pranarë të klubeve ose me drejtorat ose me menagjimitin e klubeve që ka pasë qasje që mu më kam pengu edhe se paralelisht, normalisht e kom djekë edhe rrugën e shkollimit edhe aktivitetet e tjera edhe ka njerë ka pasë në mene kur s'ka mujtë me duru se me thonë banalitete, kushtimesh nëse mojmë i thonë banalitete të loje që fare ka pas atër në futbol. Mirë po, unë 2013 dhe mishë pata hek dorë prej futbolit, pata hek të realisht shtu me menë edhe ma herët. Që 19 vjetë. Po, edhe që me thonë qatë periudhen edhe kom vazhdu, mirë atër ka qenë titulli gazeta të sportit le futbolin për politikë. 2013 dhe pata kandidu për këshiltar komunal në kuvend komunal Prishtinës edhe prej atërë është mandati jam i tretë, ashtë jem pjesë e Kuvendit Komunal të Prishtinës, po pata vazhdu edhe në sektorin bankar për 9 vite dhe disa eksperienca tjera. E këthimi jam futbol ka qenë kështu këtë rasor, e ka menu gjithmon që ka më këthyr dikur, po nështë ajo në këtë fazë, gjatë kohës pandemis, dhe me do në vitin 2020, fillun një dy klube në Hajvalia të me një farë aktiviteti kështu të dashtë më organizu ose më bo klube. Edhe unë të kalumen në Hajvalisa kam qenë, kam dimu pak edhe në aspektin e imazhit, e PR-it, e marketingut, sepse edhe e kam studiu këtë punë. Edhe më therën kështu për më ndimu. Edhe unë thash që s'kam ko më marë se isha edhe angazhum në sektorin bankar. Thash po, alen, ju asistej diçka. Se kësha asit din që unë kam më këthy në futbol 100%. Gati. Parë së mundja dhe futbolin. Po, ndodhe pa diskutime për me qenë aty, fillem e shken dy levizit, dy klube të ndryshme, dhe ideja jam kësi këshiltar komunal që atë kohë, dhe isha me bo vishë një klub, me dojnë edhe kom punu këtë ashtu me njerës të aty, që me qenë vishë një klub, se menej që si lokalitet e meritej ke me pas një klub dhe një tëz, po ishe pa mundër një pas dy klube, sëpse dhe sot paka shumë njejt menej. Sepse edhe komunitetit aty është këgja sportdashës. Po, nuk është aqë i madhë për me i pas dy klube të fuqeshme. Absolutisht, sepse kjo tani dënë edhe normalisht në bështetje, është kur du të me dole të akademija, finanza, gjithë shka tjetër. Ndodhe që është ndodhe, të najtë pak ma shumë me këtë komunitetin sportiv, të i po mundësit që është me bove që një klub,
edhe më ndej na lindi ideja me bu një klub kështu komplet që pa të mbua në atë ku Shkëndin, vitin 2020, na fat rekord kemi mri me, me i kry komplet procedurat, pëse ka qenë pandemi, ka qenë pak edina që kena funksionu në pandemi, po mri të më ndërtu një ekip, në fakt Shkëndia ka qenë një shkollë e futbolit që dhe në ka pas disa fëmija të edhe që ka funksionu, do më thonë, po nuk është që ka qenë e regjistru me, licencu me, nuk është që ka qenë pjesë e gara, thjesht ka pas disa fëmijë të komunitetit aty që kanë ushtru edhe kanë marrë pjesë edhe në një turnir diçka në Holandë duket pa qenë. Po, ideja ka qenë që me kryetarën e klubit të sëtëm, zotën Rustem Pasolli, që vjen prej një familje që ka ndihmu gjithmonë sportin, edhe një pasionant i madhë që edhe në kaliume në kishë ndihmu këtë Shkëndin, dhe tonë përmes disa donacione, na vendosim e bo klubin tonë dhe ullim e detajizojmë një projekt. Kemi zhvillu shumë diskutime, shumë brainstorming me, se patëm afru këtë gja njerës shto, jo krejt futbolit, po se me thonë njerës që ka i vynë një projekte të tilë që nësët jemi ku jemi, dhe me thonë i patëm afru njerës të administratës, njerës të menagjimit, njerës të futbolit, njerës me thonë të komunitetit, edhe patëm dizajnu një projekt shumë të mirë, shumë të me thonë ka qenë, kër folim për projekte, nështë ta këna folim dhe vazhdem, plët klube kanë guen plët projekte, po për në mena prej ligës të rejtë, prej me, para se me e regjistru klubin, në me thoni kemi qitë në letër shumice në detajve që na i kemi parashiku dhe normalisht e gjatë rrugës, jemi shku tu për mirësu, jemi shku tu të mësu sa në të reja, edhe tu sfidu normalisht, po ka qenë një projekt që e kemi detajzu për tri vite atëherë, edhe mande e kemi rishiku dhe gjatë rrugës, varsisht prej zhvillimeve. Qka dalën sot klubin Prishtina e Re, e cili e kanë ndryshu e emrin, prej klube ku ke lujtë ti, fa se nuk e pajtu me shumë sene, cilat sene tash i mungojnë klubit tënë, në kuptimin pozitiv të fjallës, që i ke pasi dukurin negative në klubit tjera ku ke lujtë ti? Realisht, jo munu, kër e kemi fillu këtë klubin që sot e kemi Prishtina e Re aktualisht, të më dhunë, jo mundu që krej që të mësime që i kom pas për e të kalume si ish futbolist, mi shëndru realisht në mësime, edhe mi apliku në klub ku sët jem në një pozicion tjetër jo sërinitar, po si drejtër sportiv. Problemi i madhë në ku ka qenë të qasja ndaj futbolistve, du më tonë, është për mu është super e papranushme që mos me e pagu lejtarin ose futbolistin, ose punëtorin sportiv, su më tonë, për qatë muj, me dojnë, tash ka për të klube që na i kina kushtu shumë rëndësi kësoj prej ligës të rjetë, me dojnë, gjithë shka e kemi bo për mes sektorit bankar, krejt stafin, futbolistat, i kemi obligu me hap logari, edhe nëse s'kam pas me hap logari në bankat tona vendore, edhe gjithë transakcion, gjithë, me dojnë, i kemi pagu për mes bankës, edhe ato kemi qenë, nështë a jemi klubi, mështë ju hinë hak në klubi, po prej që egzistojmë në shtajimi klubi ma korrekt në Kosovë, sa e përket aspektit të pagjesa. S'kene do me thonë borgje? Jo, nuk kena borgje, jo litare, po asni fornitori të vetëm, po që ka qenë kështu interesant, në me dojnë, na dhe edhe trustin, prej ligës të rejtë, ja u këjnë pagu litarve. Edhe trustin? Po, absolutisht, ka qenë i litar i Prishtines, i litar me emër që po shqirtë në fëtë, që ka qenë fund karierës, po foli për Visar Zogjonin, edhe... E dalova e në qësh atje poshtë. Edhe pak thonë që në njonin prej klube, se Visar është të djallë këgjaj këfilte dhe është kretari shëqatës të futbolista, po më duke. Trajnero apo të futbolista? Trajnero, më duke të futbolista. A, një trajneri mirë dhe të nabu Visarin të arë në Visaj. Edhe Visari, pa të arë dhe pa thonë, unë s'kom besu që për një majinë të na qitë rustin. Dhe nësë nga këna, normali këna dhëmë prej filimin që normali e trusti edhe gjithë qka si pas ligjit. Edhe kur ka shku i ka këqyri Visari, që është shumë e letësët me po online, më është me po... Më nëshve që me ime po online. Po zakonisht futbolistat ka në dinë dhe mësmi kushtu rëndësi kësaj pjese. Edhe ta im befasu, ta se ka posë këllim Super League që në kom lujt, që nga ka thonë pojnë aty a pagu të rustin, në fakt kër e kom këqyri së nga ka ndole asë në e mjetët e të rustin. Që që jenë detajet vogla këto, që po më këthejmë pak në komë rapa, po që i kena kushtu shumë rëndësi dhe s'kena bo heqë kompromis, e kena ndërtu një vizion ka dojna me shku, e kena pas një stabilitet financiar, po nuk kena kon klub që si me thonë, kena pagu alamet paga, kena qenë shumë të arsyshëm në pjesën e pagave dhe... Së të pishot dy lojtarë që i kom stërvitën e, Vigan Ademin dhe Guri Hanën. Po, Vigan e dhe Guri, e kam bashku ekipës tash në
ligën e parë, djemtri me potencial të jashtëzakonshëm që kanë jap, që kanë jap shumë impakt në grupin, përveç tjera që në shumë djem të mirë, që normalisht grupi i till që sot është në Prishtinë e Re, një grup ka që mi, dhe më thone, ka bo që me konë në këtë stad ku jenë. Normalisht që edhe pjesa ku të ndërprejve, asë një gazetari keqë, më në të pjesa e pogave, qësh është puna, qësh po më në mja dole, a nuk pjo premtoni ma shumë lojtarve se sa që keni, e keni një plan financiar vjetur cilën e shfrytëzoni, cila është ideja, në ashtë adhë dikush prej klubeve më në marrë dhe si shembul, se qësh mujnë me funksionu pa pas minusa cilë përbartë nga vitin vetë dhe mandej pëndikojnë në rrjedh shmërinë e sukseseve të klubet. Kërë thashë kemi bo plan, na e kemi bo komplet biznis planin, bëgjitin për 3 vitet e para në vitin 2020. Në më tonë, objektivja të hershëm ka qenë që na du të më futë në Super League për 4 vite. Edhe kemi lonë, se më tonë, ne e kemi dakordu me aksionarën e klubit edhe me menajmentit që patëm dërtuar në atë ku, e kemi lonë, se më tonë, luftin, nëse më i më tonë, një vjeqar me gabu dika. Në më tonë që normalisht kjo është futbol edhe kur që s'kit garantu me, na prej ditë e sport kemi lidhë veç futbol, edhe e tha me kërnarin matë mo dhe sëtë që këj klub lu në veç futbol. Nuk kalkulen asë një herë, asë nuk ka kalkulu, asë nuk ka me kalkulu në të ardhën, sepse jemi klub që për një mea doj me ndru këtë mindsetin që ka një rësht në Kosovë, në futbol, në shtalë në Balkan, që onë takëm bërgj këtë loje, së takëm e është, nuk funksionaj e të nga. Dhe me thonë, asë një nga bërgj kërkujna, asë nuk nga ka bërgj kërkush, dhe me thonë, thjesht, i kena grohë me futbol, kena ndërtu ekip mirë, po në stiki pytjes tone, të këthejna të ajes që ka pyte, zakonisht na në fillim të gjdo viti, e bëjmë një planifikim financiar edhe mënohë me detajzu se cilin këtë bëgjetor sa që kena me shpenzu edhe nuk dalim për i tina. Tash, ka lejtarë që në afrukan thonë në du pare në dorë, në du kësë, në du ashtu, normalisht të mëna që jo. Klubi ka politikat e vetë. Ka politikat e vetë, edhe nuk mujnë lejtarë, që më tonë me, nuk i bojnë anë, nuk mujnë të marrë një lejtarë të në, atë pak të në që ka ndodhë dhe risët, edhe nuk besej që ka me ndodhë, që ndronë komplet qasjen e klubit. Ishtë më lashtë e prane, po tani diskutime një lejtarë gjatë finalizimit marveshjes, edhe pat disa kërkisa specifike dhe veç i thash jo. Edhe mas 10 minutav, ndrej qasja e ti dhe aden i thashtë nuk mundemi klubi, nuk e ndrojnë ana, jo veçën, si drejtër sportiv, po komplet qasja në këtë klub që është ndërtu, nuk e ndrojnë standardet dhe parimet për kërkën. Me dhënë, pak të një për lejtarë. Jemi shumë të kujdet shumë që qëto që e zëtojnë, dhe me dhënë që e dakorduhen me lejtarë, paga të nasë njërës ka po zëvënesa, dhe me dhënë, e le më borgje që i shojmë klubet që dakorduhen paga të mëdhaja dhe dinë mësë me pagu, nuk paguina pak edhe nësë, dhe në paguina, dhe më të njën paga të knashme. Liga e dytë sot, ose liga e parë e Kosovës, që Superliga është liga e parë, mande nivelli dytë është liga e parë, që shuhet, ka paga të mira, besoj sot. Po, edhe që ka e nga kujdes na është që këto paga me qenë, dhe më të në logari bankare, me qenë në ko, me dhe në prej datës të parit, ne deri me datën 5, në mes këtyne datave ekzekutuar zakonisht pagat. Edhe diçka tjetër që është, më tonë, se po folim pak veç për ekipën e parë, po fokusi jonë është, kur bua klubi, u bua me objektivin me dalë në Superligë edhe ke nuk ndryshën. Më tonë, se vetë jemi në rrugë të shumë të mirë më promovu në Superligë, besoj shumë që kemi me arritë objektivin, po kras kësaj, na normalisht që kena super fokus edhe akademin. Ka qenë sfidë dhe madhe për klubin, për krejt neve, për futbolista, veçanarisht për akademin, që është infrastrukturës, mirë po, tash veç ka fillu ndërtimi i stadiumit në Hajvali prej anës të Komunës Prishtinës, që do tjetë një farë bashkëfinancime dhe me federatë, sepse federata do të asiguraj pjesën e barit sintetik, edhe normalisht edhe në asynojmë që me investu diqka në këtë kompleks, edhe jo menej, po prend aktivitit jëmë planet që do të kemi shpinë tonë dhe do tjetë shumë e letë, si dhe mos të pjesë akademisë, sepse fokusi jo në maj madhë dhe rësët ka qenë ekipa e parë, për shkak që këj klub është bo destinacionin finale ka Superligën edhe normalisht që brenda disa vitër e synën edhe Europën. Po dojme ndërtu një model tjetër, jo pse klubet në Kosovë nuk kanë, si me thonë, nuk kanë organizim, nuk kanë vizion, po na e kena vizionin tonë edhe menojna që kjo vizion edhe konsistenca i ka silë dhe rësot qëtu rezultate dhe qëtë suri që për mu është historike, edhe nëse e folë me komunitet sportiv është këgja historike kjo e curia, ka që shpejt edhe e klubit tonë,
Po, kjo është, se më thonë, vesh 1.30% e punës që është bërë deri sot me krahasu me objektivin final që na e kena si klub. Nuk është klub që është ndërtu, veç edhe detaj, nuk është klub që është ndërtu mbi euforia, mbi emocione, ose me na e falë logiket për fitimit, shumica jonë, do më thonë, nuk është që pjesa e menaxhimentit të klubit, nuk është që kemi, se më thonë, me marrë një rrok këtu, sepse kemi puna tjera primare dhe angazhime tjera primare. Po kjo është një pasion që mu personalisht po dhe një pjesës të madhe tjetër po na përmbush edhe kur po e sheh një ecurit të tillë që është të ecë deri sot, do më tonë është një farë krenarie, një farë store krenarie që jena të endërtu. Pa dyshim se një prej pikave kryesore është organizimi, po Shkëndija ose ma minu thonë Prishtina e Re qëndron shumë mirë në aspektin sportiv. Në diçka që këmë vrejt është trajnerë t'i ke marë tri. So ka qenë për ty si sa me e fështirë, mi bindë një bërdë që me i pru trajnerë të ri edhe me pas sukses, mi ofru kushte për me pas sukses, po flasim për Elionin, për Gzimin, Visare ka t'i? Jo, fitimin. Fitimin edhe fitimin. Edhe Artonin. Edhe komplet stafin. Cila pika ma fërë sportive? Po, kur kemi dizajnu, se me thonë, parime dhe standarde, që fare përdojme apliku na, këta kanë qenë me nej profilet që i kanë nëra knap që të saj ideje stonë që na kemi pas për saj për këtë aspekt menagjimit të grupit, punës, profesionale. I përmende, vjen kërëm prej komunitetet të futbol, kemi qenë vetë futboliste dhe i një shumë mirë, dhe me thonë, krej këta janë djemë tri që jënë të edukum, jënë të shkëllum, letëzojnë, me thonë edhe kanë vizion shumë të mirë për futbolin, shumë modern për futbolin modern, sepse me gjithë respektin e madhë që kemi për, normalisht për pjesën tjetër të trenera, më kom gëzaj respekt për kontributin edhe për gjithë që kanë bo trenerat e kohërave tona të arta, mirë po, unë para vendosë mi u besu një grupit të ri të trenerve. Për shumë arsye, do me thonë ka qenë pjesa e komunikimit, pjesa e qasjes, pjesa e vizionit, të përbash që e kemi pas. Kër para vendos me e propozu Elionin në bërt të klubit, kom pas një diskutim 3 orë me Elionin, hiq pa e ditë, se me thonë që ka me qenë që këtë treneri, po e kom pas një diskutim 3 orë, vishë me e po qësh menam për futbolin, cila vizionit tina, edhe mandej bashkë me Elionin jenë bashku edhe pjesa tjetër e stafit që jenë staf shumë profesionist që bëjnë një punë tjarë zakonëshme edhe që mund përmbush kjo shumë, po marë nësishmi ashtë sepse normalisht e takoj pjesës të menagjmentit klubit edhe nuk e që jenë kretë në baza ditore këto, o sa një marë nësishmi është që futbolista, dhe më thonë jenë super të knoqën futbolistat, unë kur tash kur dalë edhe negociaj kushtimisht po thë marveshe për me ardhë në klub, ta është ta fazi kalimtari, janartë dhe jemi pikrësht qatë fazë, ka shumë litarë që të rrisë, kryesisht që më thojnë, po du me arë se i keni shtapë një teknikë shumë të. Pikrësht që të dashtë në medalë, sa për ju marë në lakmi edhe për dojnë më marë, më bu pjesë, se nuk ka veç shtabi, realisht, shtabi të ty dikosh, po unë e në dëgjëj lafe tjera, asë që shëtë cekë edhe vetë, jena rritma në qëtë komunitet, ideja është edhe të korekcia e kryesisë dhe pagat, sepse ka shumë rastën në Kosovë, ose ka dhe aktualisht lupin Super League që i kanë ka 4-5 mujë pa pagu. Sa ju kanë një mujë sëto me mbledh lojtarë të mirë, tash që të sezonë, dhe cilat janë transferet e reja? Kjo... Një ekskluzivitet, hajde sa një dostit, një lavë kallë zërë. Kjo është, si me thonë, më shtatë prej shumë komponenta që ka ndiku më kiru që këj imazhë dhe më kiru që këj beseme dhe nëse folim, ka njerë më për vete si drejtër sportiv, falë normalisht menaxh pranarit klubit, e këm posë shumë atlet me prulejtarë në shtatë dhe me paga matë vogla, se sa që ja kam premtu 3-4 klubit tjera, me dojnë i këm ofru në shtatë pagë 2-300 euro matë vogla edhe ka arë në fëntena, edhe kam këtë kësi raste. Por shkak që është lejtarë, si me dojnë, e kalkulojnë stabilitetin, sigurinë, normalisht që lejtarë nuk duhet me ndiku në fokusin e tyne, sepse nuk është letë në transportes. A kanë edhe sigurim shëndetësor? Po kanë, po sigurimi shëndetësor është i mbëllum prej Federatës të Futbolit Kosovës që 2 vite dhe është kjo, menej, na kemi qenë të e diskutu me bo edhe vetë si klub për lejtarë të stafin në 2 vite ma parë, mirë po, në fakt patëm fillu diskutimet me disa kompanit e sigurimev, mirë po,
me vendimin e federatës që me pas sigurim shëndetësor, me ne që ke ka lecu, sepse ka litar që lëndone, normalisht dhe nasi krymi mbështesim, po operacionet e këtu ndërhyrjet e mande edhe rehabilitimin ko gjatë shtrajta dhe kjo ka lecu shumë pjesën e kësojna. Përmene vishtë përgjigjna se po du me ti qate po du me do në kona për politikë në shtatë kësha i ka për sport, s'kam qka cëllë të tortë. Po, besej, këna po në media kemi marrë disa lejtarë cilësor, Dardani Ashari, veç është prezentu, lejtarë cilësor, që të në foto e ki, kom lujtë edhe në me Dardani, po Dardani po vazhden... Gjamërtar keni lujtë po, në Hajvali. Në Hajvali, ok. Dardani po vazhden me punu, si me thonë, intenzivisht edhe kam i jap një farë eksperiencë, këgjatë madhe, besej, reportit defanziv. Olc Fesht tani djalë i ri, një talent që është bashku edhe normalisht nasionojmë mbledh disa talente dhe në shtat disa prej tyre kemi me tentu mi huazun në disa klube derisa të rriten edhe pak edhe me pas mandej, më thonë, në durën tona ose në dispozicionin tonë, edhe kjo është pak, së të mos prej tashtë të tutje, veç jemi të e buë që të punë, sinojmë disa talent mi mbledhe dhe mi fut kontrat me neve, po mi dërgu me i huazu në klube tjera. Masoltit është Darnell Kitambo është një futbolist që vjen prej Londrës, një futbolist që ka luajt në nivelin e, ose në ligën ku ka luajt Blesa, që sot është pjesë e Prishtinës, edhe fakt realisht i njëti, njëta kompani e ka në menaxhim edhe ka pru, një lejtar që po duket shumë i mirë dhe shumë eksploziv dhe premton shumë, është lejtar i Raportit Sulmit, e ke marrë një Argentinës prej Erzeni Shqipërisë, lejtar fantazist, shumë teknik. A janë, a do t'jenë këto përforcimet të mjaftueshme, si pas që është për me arrit objektiva, që jenë aty afru edhe fundet, edhe po më interesojnë një dy pytje i kam? Urim Statovci, edhe ekskluziv është Jackson Ferreira, lejtar që ka lujtë ma erë në Gjilan, të Udursi, dhe më thonë, me që e kemi përfundu marrëveshën edhe me Jacksonin, Jacksonin këtë mërëna 2-30 vitë bashkohet ekipës, sepse për momentin është Shqipëri. Kjo është ekskluziviteti, sepse veç kësë ka dojnë hala në... Jackson Ferreira, pro për krejt juve... Në media, po është, më dojnë, janë rukë mirë me mri objektivin, e kemi një orar pak ma të letë të së këndërshtarë tonë në pranverë, përshka kështë shumicë në lojve kështu me pjesën e sipër me tabeles, nave që i kemi përfundu, po kjo nuk nënkuptojnë që i na duhet me nënë që mua si këndërshtarë, sepse në ligën e parë, absolutisht ka gjemëtëri që luajnë futbol, absolutisht futbol shumë mirë, futbol shumë modern, edhe se cilin mundet me mujtë, se cilin, unë kam shumë respekt për grupin ku jena na, gjysëm sezon e parë ka qenë sezon fair, korrekte, urej që pranvera me qenë e tilë, sepse veç kështu na, që faktin qasë e unë ka me qenë veç që kjo, në më dojnë nëse na kena mëri objektivin, kena mëri në futbol, edhe veç mëra na vijav të fushës dhe jo jashtë. Jashtë është e jo na me bo, me siguru stabilitetin, kushtet e krejto. Edhe po, me bo tifo. Edhe me bo tifo, normalisht. Edhe veç edhe një detaj ekskluziv, sa i përket, jo ekskluziv, po, nështë e na i vetëmi klub në Kosovë, më dhonë që kena orkë fiskale. Se e thash, gjithë shka e kena fiskalizume, gjithë shka e kena përmes sektorit bankar, unë nuk kom dëgju alo një klub që ka orkë fiskale, dhe më dhonë gjithë pagjes që buhet prej akademis, marrën edhe kupën fiskal. Kështu që kena kushtu shumë rëndësi kësaj pjesës të administratës, pjesës të organizimit, dhe meni që që ka bëhë dalimin dhe në ka pru direkto. Same, është shumë pak ko, 20 minuta për me bisedu për 3 vjetë sukses. One përshpesaj, nëse jo na pranani me qenë pjesë një dit e grupit të klubit Prishtina e Re, me i po nga ofër ushtrimet dhe gjithë shka që është tërvite, se për një me është lezet me i po do djemë tri të lëheqë një sukses të fillu prej jësh, që jene i linu vitin 90 dhe derit e Eloni, që është dikon i linu vitin 94. Do me thonë, fmi djemë të viteve 90 jënë të bu sukses të jarë zakon shumë Superligën e Kosovës, kjo të regën që edhe tri të mujnë me bo me këtë punë. Cili shkonë mesajë i fundit, krejt shpejt, sepse e këmë. Duhet me vazhdu, klubet duhet e kanë obligim parësor me konkurrente me futbolista. Me duhet edhe me pas vizion dhe konsistencë. Faleminderit shumë që ishe me ne.